Ti, ku se ki që se ki thonë që ashtu që po thojsh, a që se thotë ki që ashtu unë për vjeti, s'ta mo mirë labi, s'unë tha mo dëshka mirë. Anë mirë është ku fëmë, më thonë, Po nuk e di, burr, po ti, pse s'ja jo, ktheve që ashtu? Që fin është Po ti ktheve edhe ti që fin. Që fin me të Po ti edhe ti ktheve edhe ti ka me shtiunë. Po unë di se ka thonë ai, gjithë ditën. Prej mëngjes. Pse don me marrë vëmendje prej meje se s'din as lojë me kon me bo. Çash. S'ka bo asnjë lojë. Tregom ti mu cila lojë ka bo. Ah, funny është. Hajde. Një lojë tregom. Pse se pranon që je fan si jemi, please? Unë fan si jot, unë kur kam ekzistu, ti as ke ekzistu mikrofon. E di ja pse, se je ma i vjetër se unë. Kur ka ekzistu Ludo, unë s'kom po. ekzistu. Kur kom ekzistu, kur kom ekzistu unë, Edi s'ka ekzistu. Çka? O zot fan si jot. Këto janë çështje të Zotit, jo tuat. Pasha Zotin kur fan si jot. Amo ti je fans. Përpos që... Njerit që i ke bo dhëmt, i ke bo dhëmt se mi ke po mu. A une i kom dhurat pi Zotit. Sen që ti ki shumë pak. Bukura, a është marrë mi thonë ki bo dhëmt bukura dhe pi bojë do Jo ke bo, une po kom, une kom dhëmt bukur që ti ke menu që i kom të bo. Edhe je shku i ke bo, edhe më ke thonë vetë. Po qysh bëra ti une kur kom marrë me knu vetëm une kom qenë me këto, që janë ato murë, a din ato provizuarë. Po si e kona as me qato, i ke pas dhëmë Qysh mëre, mëre, zotit vraft, mëre, se s'është e drejtë kjo, mëre. Zotit vraft, o... O, zoti madh, o... Ti e fans, ti, kur unë e mojsha live, që më këshyrshin 3-4 mijë vetë, live, që ti kur se ke përjetu atë sen, në Instagram, ti ishe komentojshe panoj, veç me ta lexu unë ty emnin. 3-4 mijë vetë, kanë kqyrë. 3-4 mijë vetë mu më këshyrshin. O, zot, o, Edhe janë dëshmitar këtë publika për jashtë, kush ka mojt, Një orë, dy orë program në Instagram që më kanë këshyrë ka 3-4 mijë vetë. Ti hishe edhe komentojshe ka 20 komente, veç me të thonë unë Labinot Rexha të përshëndes. Vetëm as Robi Krasniqi se kanë këshyrë 3-4 mijë vetë në Instagram. Qysh? As Robi Krasniqi se këqyrin 3-4 mijë vetë live. More le mos mos po përdorte, unë e di sa këqyrin mu. Ti je njëri që i këqyr tjerë. As po i këqyrin. Amo ti je fan se ti komentojshe te unë veç me ta përmen emnin. Edhe ti ki përmen, edhe ti komentu. Senin që e ke përdor mas shumti kohët e fundit, ose që atëherë kur nashta je fry, që unë ta kom përmen emnin ty kur je hitin live temin. Po edhe Se i bëjshe ka 20-30 komente. Po Ti je fan si jemi. Ti je fan si jemi. Pasha zotin ta divsha unë një kongë tonde, a? Po nuk ka pas punë tjetër, se se ka marrë kërkush diskoteka. Ka knu Instagram që ti me pa dikush. Në pandemi se ka marrë kërkush kërkon. Unë e pandemi kom knu, se ka marrë kërkush kërkon. Unë po foli për pandemi, o zotni. Pandemi jam knash të knu, mas shumë ti kom knu pandemi. Qa ke bo ti n'pandemi? Pandemi jam knash të knu. A u merrshe me borxhli? Po, cila borxhli? A me njerëz që i ke mashtrua? Cila, pandemi s'kom pas biznis. Që çfarë, që e rau toki. A qa pi bjen, kur e ke bo biznisin, tani ja ke nis me mashtru njerëz, apo? A pse ti je, a pse ti je kontabilisti jem a? Unë kontabilist jam as i vetës, as i joti. A, a pse je ti, do më thënë, je do një vau jem? Që e ti se të mija? Ha? Mos të kam borxh ty diçka. Mu kurrë për jetë as mënësh me pos borxh, po as sen illa Allah me këto. A pse flet? Pra. E pse po të dhem ty? S'po e kuptoj unë, çka është kjo? TikTok a je marrë me live? Alba, sa, sa, jo. thu sa hati? Sa djen këtë Atë thash unë. Atë thash. Tet. Lab Fonsi. Tet të gjysë. Po, po, e kam unë. E di sakt. Qëto kanë tema, të hinë tema, del. Çfarë çfarë rolit ki ki marrë ty? Me këta me fol qëto sa i gare sa me kryt. Me këto? Moderatore. Me Alba? Kjo është super moderatore, jo moderatore. Kjo trenon. Super.